Në dy aksionet të ndara policore që të dy të realizuar në fshatin Senakos të Gostivarit, policia ka arrestuar tre persona për shkak se gjatë kontrollit të kryer ndaj tyre kanë gjetur drogë. Mbrëmrethorës 22:30 minuta në Senakos të Gostivarit, punonjësit policor nga sektori punëve të brendshme të Tov, departamenti për punë të brendshme në Gostivar, kanë privuar nga liria personat me inicialet LI 29 vjeç dhe DR po ashtu 29 vjeç që të dy nga Piroku i Tetovës, pasi që gjatë kontrollit të kryer tek ata është gjetur dhe konfiskuar marihuanë. Kështu njoftojnë nga policia, nga ku potencojnë se personat janë ndaluar në stacion policor për procedim të mëtejshëm, pas shka do të vijoj para shtres për katse. Nërka që në rastin e dytë aksioni është zhvilluar, po ashtu mbrëm rreth gjysmore pas mesnate në Senakos të Gostivarit, me qëra zyrtarët policor të sektorit të punëve të brendshme të Tov, departamenti për punë të brendshme në Gostivar, kanë privuar nga liria personin me inicialet IJ 32 vjeç nga Senakosi. Gjatë bastisjes së kryer me urdhër të gjykatës në një shtëpi dhe ambientet e tjera ndihmëse ku banon personi në fjalë, janë gjetur dhe konfiskuar tre paketime të vogla individuale me marihuanë dhe një peshore digjitale. Nga policia thonë se personi është ndaluar në stacion policor për procedim të mëtejshëm, pas çka do të vijoj para shtresa për kace. Kujtojmë se droga si dukuri ka marr hov viteve të fundit, andaj dhe policia ka intensifikuar aksionet kontrolluese pikërisht në luftimin e kësaj të keqe në shoqëri. Nga Ministri e Punëve të Brendshme ka njoftuar se për çdo muaj në regionin më të gjerë të Bollokut arrestohen mbi 100 persona tek të cilët gjejnë drogë të llojeve të ndryshme, por se opinioni njoftohet për ato raste kur sasia e drogës së gjetur është më e madhe. Nga ky nivel theksojnë se aksionet që kanë për synim parandalimin e tregtisë me drogë do të jenë të vazhdueshme dhe se deri më tani janë shënuar rezultate të dukshme pozitive në këtë drejtim. Kjo si dukuri involvon të gjitha moshat pa përjashtim, kjo duke qartë edhe gjatë aksioneve policore që janë realizuar në regionin më të gjerë të Gostivarit dhe Tetovës, ku të shpeshta janë rastet kur është raportuar edhe për persona të mitur tek të cilët policia ka gjetur drogë.